ka arrestuar një nga autorët e atentatit të ndodhur vitin e kaluar në Volorek. Për më shumë detaje, pra për plagosjen e Johan Muçullarit, do të kemi komunikim tani me Lorena Kodrën. Lori, përshëndetje. Edvin, përshëndetje. Atëre, Lori, cilat janë trejat më të fundit në lidhje me këtë ngjarje, pra atentatin ndaj djalit pronarit të Hotel Volorekës? Po, Edvin, në fakt, policia, ditën e sotme, ka vënë pranga 28-vjeçarin Grisel Smaxhari, i cili ka qenë shpallur në kërkim prej fundit të prillit të vitit 2022. Dalimi si shtetasi lidhet me ngjarjen e ndodhur në datën 25/4/2022 në qytetin e Pogradecit, ku 22-vjeçari në bashkëpunim me shtetasin tjetër, i cili është i shpallur në kërkim, Firdeus Berberi, tentuan të vrisin me armë zjarri si pistolet shtetasin Johan Muçullari, 22-vjeçarin banues në Pogradec. Për kujtesë se vin, ngjarja e ndodhur në Pogradec në fund të aprillit ka ndodhur si shkak i një konflikti me prej të rinjve, por që rënjës në fakt i ka pasur 2 vite më parë, ku në hotelin Voloreka, që është në pronësi të babait të Johan Muçullarit, është bënë një atentat me 100 plumba në drejtim të hotelit të tij, duke dëmtuar kështu 6 mjete luksoze dhe pashtu edhe hotelin e Muçullarit, duke qelluar edhe në drejtim të dhomës së djalit të pronarit. Në atë kohë në fakt ne kemi pasur një intervistë me pronarin e Hotel Volorekës, i cili ka dëshmuar se deklaroi se atentatorët kishin qelluar disa herë në drejtim edhe të dhomës së djalit të tij dhe dy dhomave të tjera të ku ishin edhe turistë, ndërkohë që në atë kohë Muçullari ka deklaruar se ndiheshin të kërcënuar të gjithë si familje dhe madje pati kërkuar mbrojtje nga policia dhe ka marrë mbrojtje nga policia. Pa prezencën e tyre, pasi ishin të shpallur në kërkim, gjykata e rrethit gjyqësor Pogradec ka caktuar për këta shtetas, pra për Maxharin dhe Berberin, masës e sigurisë arrest me burg për vepra penale, vrasje me dashje kryer në bashkëpunim, mbetur në tentativë, mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve, armëve shpërthyese dhe i municionit dhe prishja e qetësisë publike. Faleminderit Lori. Faleminderit ju. Do të vijojmë tani me të tjera informacione, skandal me kontratën 11